Përshëndetje dashumiq dhe mirë se erdhe sërish në kuzhinën time. Sot do të përgatisim turshi me domate. Mund të them me siguri që është turshia më e mirë që kam provuar. Do t'ju jap masat të sakta dhe mënyrën se si përgatitet. Unë ju garantoj se nëse ndiqni hap pas hapi hudhëzimet e mia, për një vit do t'ju qëndroj të forta, sikur sapo e keni përgatitur. Vazot nuk do i vakumojmë, nuk do i mbyllim, do i shikoni dhe gjatë videos. Le të vazhdojmë me përgatitjen. Vazon e parë do e mbushim me domate nga këto të voglat. Nuk bëhet fjalë që jeshilet do t'ju dalin perfekte, por me të kuqe duhet të bëni kujdes sepse duhet të merrni pak të forta. Sa më të forta të jenë, aq më tepër do t'ju rrojnë. Zakonisht të kuqet i përdor për salcën e makaronave, gjithashtu dhe për sallata të ndryshme. Kam përdorur 1 kg domatina të vogla, të cilat janë përzierje të kuqe me jeshile. E mira do ishte ju t'i ndani për vazo të ndryshme, të kuqet më vete dhe jeshilet më vete. Këto janë erëzat që kam përdorur. Nga këto që shikoni në video, nëse nuk ju pëlqen diçka, mundeni dhe mos e shtoni. Gjethja e hardhisë është tepër speciale dhe unë e përdor shumë në përdushi. Sipas mundësive, kush ka i jep një shije teje të mirë të ushqisë. Dhe këto janë gjethe dafine, të cilat i kisha të freskëta, ju mund t'i përdorni edhe të thara. Do vazhdojmë të çpojmë në këtë mënyrë me një kuin dhëmbësh në përvende të ndryshme 2-3 herë. Unë po i ndaj të kuqet në një tasë më vete dhe jeshilet në një tasë më vete. Siç ju thashë, e mira të mirave do ishte të përdorni vazo të ndryshme, të kuqet më vete dhe jeshilet më vete. Unë do i përgatis në një vazo, pasi e di shumë mirë që ne të parat i konsumojmë shumë shpejt. Ja pra i kemi gati. Shumë e rëndësishme që nuk e thash në fillim, i kam larë mirë, kam larguar dhe bishtat, çdo zonjë e di dhe vetë që pa tjetër kjo është gjë fillestare që duhet të bëjmë. Do në nevojtën vazo për t'i mbushur, kam larë mirë dhe i kam sterilizuar. Shumë rëndësishme është ka paku nuk duhet të ketë ndrysh. E mira të mirave është ta keni të ri, sepse ndrysh ku e prish turshin dhe shumë i dëmshëm për shëndetin. Gjë e parë që do bëjmë në fund të vazos, do shtojmë një gjethe rushi, pra gjethe hardhie. I laj mirë dhe më pas i përdorim. Domatinjat e kuqe unë do i shtroj në dy shtresa që të duket vazoa dhe më e bukur. Për 1 kg domate të vogla do nevojtet një lugë gjelle me krip brezmave. Është kripa që i mban më mirë të ushit. Lugën nuk do e mbushni me maj, por me satare, prafërsisht 15 gram. Do e shtoni pjesë-pjesë në përshtresa, duke shtruar domatet, duke hedhur krip sipër. Gjatë këtyre shtresave do shtoni dhe kokër piper. Unë kam shtuar gjysëj gjysë lugë kafeje. Shtojmë dhe domatet jeshile, disa kokra piperi, krip. Këtë vazo do shtoj 2 thelpi hudhër. Gjithashtu dafinë dhe spec djegës. Nëse nuk ju pëlqen diçka nga këto, thjesht mos e shtoni. Kryesoria te këto turshi është masa e kripës, sepse kripa është ajo që do na i mban të forta. Gjithçka tjetër është sipas dëshirës me erëzat që ju pëlqejnë. Ja pra i shtuam në mes dhe domatet jeshile dhe sipër do shtojmë pjesën tjetër të kuqeve. Vazo gjithsej mund të shtoni 2 deri 3 gjethe hardhie. Dhe në fund shtojmë pak piper, kripën sipër dhe thelpin e hudhrës. Mbyllim kapakun dhe lëm për 24 orë në temperaturë dhome, pa i shtuar asgjë tjetër. Dhe tani do vazhdojmë me domatet jeshile. Masat janë për 1 kg domate. Këto lloj domate përgatiten në 3 mënyra. Mënyra e parë është duke e prerë në formë kryqi, pa e ndarë plotësisht domaten deri në fund, të qëndrojë kokër. Mënyra e dytë është duke e çpuar 2-3 herë me një pirun. Dhe mënyra e fundit të cilën unë do përdor në këtë video, është duke ndarë në feta si kur bëm salatën. Në këtë mënyrë e kemi gati direkt për ta konsumuar, gjithashtu dhe vazo mbushet më mirë, nuk mbeten boshllaqe si të jetë kokër. Për ta përgatitur kokër, ashtu si që është në dy mënyrat e para, mund të përgatisni kur keni sasi të mëdha. Do mbushni një vazo të madhe ose një kovë të madhe, për të lehtësuar punën i vendosni ashtu kokra. Do vazhdojmë duke e mbushur vazon. Të njëjtën gjë do bëjmë dhe me këtë vazo. Për 1 kg domate të prera, do na nevojitet 1 lugë gjelle, krip brezmave. Kësaj vazo nuk i kam hedhur shumë erza, i kam hedhur vetëm piper dhe një spec djegës. Gjithashtu dhe gjethe rushi. Kështu që i përshtatet me gjithë familjes për ata që nuk i pëlqejnë erzat e tepërta. Domatet jeshile mund t'i gjeshësh mirë në vazo, ndërsa ato të kuqe duan kujdes, nuk duhet t'i shtypësh, se në këtë mënyrë vriten dhe qullosen. Këto domate të prera në këtë mënyrë lëshojnë goxha lëngje. Pastaj ne do i lëmë të shplodhen, pas 24 orësh do shikoni dhe vetë sa vend është hapur sipër dhe të shtojmë sërish domate. Pra këto domate që shikoni në pjatë do i shtojmë të nesërmen për ta mbushur mirë vazon. Kemi gati, kemi mbushur dhe do i lëmë për 24 orë.
Ndërkohë do përgatisim shëllirën që na nevojitet të nesër me dietë ftohtë. Për të mbushur këto 2 vazo, mua më nevojitet 600 ml ujë. Filxhanet që shikoni në video janë 250 ml dhe unë kam mbushur 2 filxhane gjysë. Kripë do shtojmë vetëm 1 lugë gjelle të plot. Kjo pasi shtovëm kripë dhe te vazot, 1 lugë gjelle plot ishte 20 gram. Ullull mund të përdorni vetëm për shije, në 6 gradë dhe 7 gradë, ullull të bardh ose me ngjyrë, pra është një diçka që nuk ka hiç problem. Kam shtuar gjithsej 5 lugë gjelle. 1 lugë kafe e sheqer, do e vendosim në zjarr derisa të vlojë. Pasi ka marr vale, largojmë nga zjarri, sigurohemi që ka shkrirë kripa mirë dhe lëmë një anë të ftohet. Dhe pas 24 orësh shëllira është plotësisht e ftohtë. Si se shikoni, tomatet e prera kanë lëshuar lëngjet e tyre, është mbushur pak më poshtë se gjysma dhe është hapur vend goxha për të shtuar tomatet e tjera. Vazhdojmë mbushim mirë vazo. Shtojmë dhe shëllirën derisa të mbulohen. Sipër e mbulojmë gryku me pak vaj ulliri, në këtë mënyrë domatja nuk të na zëri myk. Nëse keni vënë re, sipër domatja zë një cip të bardhë e cila quhet myk. Mbushim dhe vazon tjetër me shëllirë. Disa domate zakonisht qëndrojnë jashtë shëllirës. Për t'i ndihmuar që të qëndrojnë poshtë, të nevojitet nga këto kallëmat e gjata, të cilat i përdorim për pjekjen e mishit, i presim pak më të mëdha se madhësia e vazos, që të futen pak me zor dhe të qëndrojnë. Në këtë mënyrë, siç e shikoni në video, në të kundërtën mund të gjeni në pazar rrjeta që janë apostafat për turshi. Pra e rëndësishme është që domatet të jenë poshtë shëllirës dhe vajit. Derisa tek vazua tjetër, nga që domatinjet të rëshkasin, palosim një letër përpjeke dhe vendosim sipër. Dhe tani presim kallëmat në të njëjtën mënyrë. Letra do ndihmojnë që mos të rëshkasin dhe të qëndrojnë poshtë. Ja, pra siç e shikoni në video, e kemi gati. I mbyllim mirë dhe i vendosim vazët në një vend të freskët dhe të errët. Duhet të keni kujdes nëse i vendosni brenda në dollap, sepse ditët e para mundet dhe të derdhen. Kjo është normale kur fillojnë turshit të piqen. Pas 7 deri 10 ditësh i keni gati për t'i provuar. 10 ditët e para, një herë në 2 ditë, do i rrotulloni pak, do i tundni pak lehtë në këtë mënyrë. Dhe ja, pra dashumik, ku përfundojmë dhe me recetën e sotshme. Për ata që do e provojnë, punë të mbarë dhe ju bëftë të mirë. Gjithë të mirat, bashkë mirë të gjofshim në recetën e radhës.